Flasim më gjerësisht për këto zhvillime, kam në studio ish-ministrin e jashtëm dhe historianin Pascal Milo. Profesor, kënaqësi që të kam studio. Kënaqësi dhe për mua. Profesor, krahas amerikanëve që angazhohen lindjen e mesme sa i përket një paqeje mes Izraelit dhe Gazës apo Libanit, tashmë kishim dhe francezët që angazhohen maksimalisht. Që në kryet herës dolën në krah të Libanit, që se ka nisur lufta. Pse dolën në krah të Libanit në gjykimin tuaj dhe cilat janë arsyet dhe pesha e Francës në këtë marrëveshje? Që të shpjegohet se çfarë ka ndodhur edhe për rolin që Franca ka luajtur në arritjen e kësaj marrëveshjeje, duhet të drejtohemi historisë. Sepse Libani ka qenë historikisht një zonë influence franceze. Dhe Franca ka patur tradicionalisht peshë dhe rol në Liban. Dhe prandaj, kjo është një nga arsyet kryesore që Franca, jo vetëm në Liban, por në gjitha ish kolonit e saj frankofone, vazhdon edhe në kuadrin e asaj lëvizje të frankofonis të ketë interes të veçan. Pra, Franca, si kryeqendra e frankofonis, është gjithmonë natyrshëm pranë gjithë këtyre vendeve dhe ndjek me vëmendje zhvillimet aty. Dhe kujdeset që këto vende të mos pësojnë tronditje të mëdha politike dhe sociale, të cilat mund të cënojnë edhe influencën tradicionale franceze në këto vende. Ka fuqi Franca që t'i bëj presion të fort Izraelit, apo ka qenë Amerika ajo që e ka udhëhequr këtë presion? Tani, Franca është një vënd i math evropian. Është vënd antar i NATO-s me pesh, vënd antar i bashkimit evropian po me pesh, pra ka një rol gjithësi Franca. Pasaj Franca duke qenë në krye të bashkimit de facto, të bashkimit evropian bashk me Gjermani, pa tjetër që ka pesh dhe rol dhe flet edhe në emër të bashkimit evropian. Pra nuk duhet nënvecuar roli i Francës përsa kohë që ajo ka, historikisht, ka një rol në këto zona. Dhe përgjithsisht, jo vetëm në Liban, po po të vini re, Franca ka një rol edhe në vëndet afrikano-veriore, që lagen nga deti Mezde, duke filluar nga Tunizia, Algjeria, Maroku, të gjitha këto vënde kanë patur dhe kanë një prani kulturore franceze të fuqishme. Dhe përjedhoj edhe një ndikim të Francës. Po të shohim deklaratën e Zotit Netanyahu, nga kokëforcia e fillimit për të shkuar në Liban, për të shkuar Hezbollahun, njësoj si të shohi Hamasin, tashmë thotë duan të fokusohemi më shumë të Irani dhe tek Hamasi. Pra ka një tërheqje. Është retorik apo me vërtet do të shohim tashmë një lloj përplasje me Iranin? Tani, në rast se arrihet që Irani të përplaset me Izraelin, ose Izraeli me Iranin drejt për së drejti, kjo do të ishte një zhvillim shumë negativ në lindjen e mesme dhe mund të ishte edhe një shkak për të zgjeruar konfliktin në përmasa më të gjëra, dhe ku pa tjetër që do të kishte angazhimin e disa fuqive të mëdha në ratë të parë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilat kanë deklaruar shumë qartë dhe disa herë që do t'i ndodhen Izraelit në krah në rast se ka një konflikt me Iranin. Dhe kjo do të thotë pastaja që edhe vëndet e tjera që mbështesin Iranin, në ratë parë Rusia, pa tjetër që do të mbante një qëndrim të caktuar. Dhe po kështu, Turqia nuk do të rinte indiferente, sepse e Turqia është fuqi e rëndësishme rajonale që ka interesat të gjëra në lindjen e mesme dhe përjedhoi këto vënde, Arabia Saudite po kështu është një fuqi rajonale, pra do të kishim një ndëryrje të disa aktorëve politik të rëndësishëm rajonal përveç
atyre fuqive të mëdha, dhe kjo do ta bënte shumë herë më të rrezikshme situatën aty. Është e mundshme një konflikt aty? Probabiliteti është tani jo maksimal. Unë e shoh të mundshëm, nëse do përdor një shifër në përqindje, rreth 25% tani me situatën në cilën ndodhemi aktualisht. Në rast se do të ketë përkeqësim të situatës, dhe kjo do të lidhet gjithmonë me situatën jo vetëm në Gaza, se Gaza thuaj se tashmë është e shkatruar, është e pushtuar nga Izraeli. Këtu problemi është... Këtu do ndalemi te Gaza, për ta detajuar pak sa. Tani, shtëpia e bardhë, si shkruajnë mediat amerikane faktikisht, me burimet që ato kanë, ishte e prerë do në të jetë të fund luftës në Liban. Dhe ushtroi presion maksimal. Madje, disa media shkruanin deri aty sa shkuan, autoritetet mund të shkonin deri aty sa që thonin që mund të ndalohen edhe dërgimi i armatimit. Pra shkalla më e lartë e presionit që mund të bëjnë. Pse nuk ndodhe njëjta gjë për Gaza? Për ato arsye që unë nisa të shpjegoj, edhe për atë fakt që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë parasysh interesat e Francës në Liban. Dhe jo vetëm të Francës, por edhe të Mezdheut. Kemi të bëjmë me kraun lindor, juglindor të NATO-s. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të respektojnë aleatët, sepse është sfidë jo vetëm për Shtetet e Bashkuara, por edhe për NATO-n, nëse në kufijt e tij ka konflikte të armatosura që mund të ndikojnë negativisht ka pikpamje strategjike. Po kur Izraeli thot që ky është krau i zgjatur i Iranit në këtë rajon dhe duhet zhdukur, pse prevalon Franca në këtë lloj rasti dhe jo vetë mbrojtja e Izraelit? Jo, nuk është krau i zgjatur i Iranit, nuk është Libani, mund të jetë Hezbollah, po, mund të jetë Hamas, mund të jenë Houthi, të cilët financohen, armatosen, mbështeten nga Irani. Në kuadrin e asaj politike që folëm dhe që mund të rrisë tensionet dhe mund të çojë në një konflikt të zgjeruar të armatosur. Por këtu janë lojtarë të tjerë të mëdhenjë. Më të mëdhenjë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë interesa jetike të patjetër sushme në lindjen e mesme. Historikisht kanë patur dhe kanë. Dhe Izraeli ka mbështetje të padiskutueshme dhe të gjithanshme nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe do të vazhdoj ta ketë. Por nuk vepron dot si do ai, pra ka atë kufirin e kufit. Patjetër që ka një mas që e kufizon. Se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë të interesuar që të armiqsohen me botën arabo-muslimane. Sepse atje ka interesa shumë erë më të mëdha. Mos harojmë që janë burimet kryesore energjetike që ndodhen atje dhe që kanë peshë dhe rol të madh në marrëdhëniet ndërkombëtare dhe në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara me Kosovën. Kishim edhe hartën që ishte aty mbrapa që parë. Zoti Netanyahu në deklaratën e tij, siç thonin edhe mediat izraelite, kur tha që do të fokusohemi në Gaza dhe tek Irani, tek Hamasi dhe tek Irani tashmë, thotë që do të mbajmë edhe disa pika në Gaza. Disa media flisnin për korridorin e Filadelfit që lidh me Egjiptin apo pika të tjera. Profesor, Izraeli ka qenë në Gaza, doli nga Gaza, tani kthehet prapë. Cili është rezultati? Pra bëj luftë, shko, ik, shko, ik. Izraeli dhe palestinezët janë të dënuar të bashkëtojnë. Dhe bashkëtesa e tyre ka qenë konfliktuale që nga viti 1948, kur u vendos krijimi i dy shteteve, i Palestinës dhe Izraelit, në atë territor, ku ndodhen sot. Por, për fat të keq, konfliktet e një pasnjëshme nga 1948, 1967, 1973, kanë bërë që të ndryshojnë raportet, të ndryshon për shkak të fuqisë që Izraeli ka përfaqësuar gjithnjë
edhe me mbështetjen e fuqishme amerikane, dhe për shkak të dobësisë së faktorit palestinez, të unitetit të faktorit palestinez, të unitetit të faktorëve arab, të cilët jo gjithnjë janë bërë bashkë për të përballuar Izraelin, kjo ka bërë që Izraeli të përfitoj, Izraeli të forcoj pozitat e tia, duke u forcuar një kohësisht brenda vendit, se është një vend shumë i zhvilluar, është një vend që ka një ekonomi mjaft të fuqishme, ka një ushtri po kështu të fuqishme, ka një industri ushtarake goxha të fuqishme, pra, me pak fjalë, po mbi të gjitha ka mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe ka fituar gjithmonë pozicione, aqsa edhe në kundërshtim me rezolutat e Këshillit të Sigurimit dhe të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, Izraeli, që në vitin 1967, mban ende të pushtuara disa territore arabe, si që janë ato që ka përfituar nga Siria, apo nga Jordania, apo nga bregu perëndimor i lumit Jordan. Ne i quajmë pushtuara si Shqipëri. Ne kemi mbajtur, jo vetëm ne, por edhe shumica e komunitetit ndërkombëtar, i historikisht i ka quajtur territore të pushtuara arabe nga Izraeli, madje ka patur edhe vendimet të Organizatës Kombeve të Bashkuara e nuk lejonte ndërtimin e kibuceve që i thanë në fillim izraelitët, pra popullimin dhe ndryshimin demografik të këtyre zonave që Izraeli e ka bërë. Dhe tani në vijim të këtyre politikave të vjetra për të larguar rrezikun nga kufijtë e shtetit izraelit, në Gaza, si që u deklarua Netanyahu, do të mund të vendosen të disa pika strategjike monitorimi, kontroli, prezence ushtarake izraelite, me qëllim që të mos lejoj që të përsëritet ajo që fa ndodhi në 7 tetor të vitit të kaluar. Pra, është një kontrol, për të mos thënë një vazhdim i pushtimit të hapur, po një kontrol që Izraeli synon t'i bëj Gazës për të parandaluar çdo sulm tjetër të mundshëm në të ardhshmen. Dhe Izraeli, siç edhe është e njohur, kundërshton krijimin e një shteti palestinez, që është një vendim i Organizatës Kombeve të Bashkuara, që mbështetet edhe nga komunitetin ndërkombëtar, edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, formula e dy shteteve në rajon është zgjidhja më e mirë, më e ekuilibruar, që mund të qetësoj në të ardhmen. Po kush nuk e do këtë? Do më thënë, në një lloj kuptimi, amerikanët janë pro, gjermanët janë pro, francezët janë pro. Pra flasim për fuqitë e mëdha që mbështesin Izraelin. Izraeli thotë nuk e duan terroristët islamik. Do ta shpjegoj. Vendet të tjera thonë që nuk e do Izraeli. Do ta shpjegoj unë. Ka këtu ka një politikë të caktuar që publikisht mund të thuhet jemi në favor të krijimit të shtetit palestinez, por në praktik nuk mbështetet ose jemi si administrat, por në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si që edhe ju e dini, ka një lob të fuqishëm hebre, izraelit, i cili ka zërat fuqishëm në Kongresin Amerikan, në administratën Amerikane, në ekonominë Amerikane, në industrin ushtarake Amerikane, në kyçet e shtetit Amerikan. Dhe roli i tyre është jashtëzakonisht i madh. Për rjedhoj, këta njerëz ndikojnë në vendimarjet e administratës Amerikane. Dhe shpeshherë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndodhen në një pozitë të vështirë, midis faktit që Izraeli e tepron
në veprimet e tij ushtarake, në politikat e tij antipalestineze dhe duan të bëjnë një lëvizje të paktën për opinionin publik, por nga ana tjetër asnjëherë nuk e ndërpresin ndihmën për Izraelin, qoftë republikanët që do vinë në pushtete që njihen që janë për krahës fuqishëm të Izraelit, qoftë edhe demokratët që janë ende në pushtetin e 20 janar. Pra, me pak fjalë, të dy krahët e politikës amerikane janë të ndikuar nga lobi fuqishëm izraelit dhe që ata janë të detyruar. Pro, sa përshtyje faqe dhe në teren nuk ka asgjë. E kuptoj. Profesor, kanë rëndësi që të kisha në studio. Faleminderit.